Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Sot inshallah do të marrim disa prej udhëzimeve që Kurani ja drejton gruas islame. Pra fillimisht e dim që vërtet ky Kuran është libri i Allahut që e ka zbrit si udhëzim mëshirë për njerëzimin. Pra është libri i lumturisë së vërtet, dhe është libër për me cilit njeriu arrin shpëtimin këtë botë dhe në botën tjetër. Po ky libër, Kurani është udhërrëfys për gjithë krijesat, po për gjinëve dhe për njerëzve është shërim për çdo lloj smundje, dhe është ai për me cilit arrim lumturinë këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj kushdo që kërkon të arrijë lumturinë përmes ndonjë rrugë tjetër përveç Kuranit, ai do të bëjë një jetë mjeruar. Kushdo që kërkon krenarin, me arrit krenarin përmes dikujt tjetër përveç Kuranit, ai realisht do të poshtrohet. Dhe kushdo që e kërkon nderin me një rrugë tjetër përveç Kuranit, ai do të përbuzet dhe do të përçmohet. Dhe Allahu subhanahu wa taala në këtë Kuran na ka treguar në surën Ahzab në ajetin 36 thot: "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina." Nuk i takon asnjë besimtari ose besimtare të vërtet që kur Allahu dhe i dërguari i tij vendosin për një çështje, ata të kenë të drejtën të zgjedhin vetë për atë çështje, pra sipas zgjedhjes së tyre. Wa ma ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Ai që kundërshton Allahun të dërguarin e tij, ai vetë se ka humbur në një humbje të qartë. Pra Allah subhanahu wa taala këtë libër e ka bërë dritë për robërit e tij. E ka bërë libër për meseles ata do të arrijnë të larg pamësinë edhe gjykuarit të drejtë. Përmes këtij libri Allahu subhanahu wa taala si më lart i uzon njerëz që të arrijnë lumturinë këtë botë dhe në botën tjetër dhe i uzon në rrugën e drejtë dhe në udhën e vërtetë. Allahu subhanahu wa taala në surën Maide në ajetet 15 dhe 16 thotë: "Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin." Ju erdhi prej Allahut dritë dhe një libër i qartë, pra që e qartëson të vërtetën. Është i qartë në argumentet e tij. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul as-salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Me këtë libër Allah subhanahu wa taala i drejton dhe i uzon ata që e ndjekin pëlqimin dhe kënaqësinë e tij në rrugët e shpëtimit, në rrugët e paqes. I nxjerr prej errësirave në dritë dhe me lejen dhe vullnetin e tij i udhëzon në rrugën e drejtë. Prandaj, qysh më lart, sot inshallah do ndalemi dhe do t'i përmendim disa prej udhëzimeve që Kurani ekskluzivisht ja drejton gruas muslimane. Dhe gruaja muslimane do të di se nëse ju përmbahet këtyre mësimeve dhe udhëzimeve të Kuranit, atëherë do të arrijë lumturinë në këtë botë dhe në botën tjetër. Po do të arrijë me realizu shpëtimin edhe fitimin këtë botë dhe në botën tjetër. E nëse ajo i heq dorë edhe i braktis këto udhëzime dhe këto mësime të Kuranit, atëherë do të shkatërrohet vetë dhe do të shkatërrojë edhe të tjerët. Pa vërtet, këto mësime edhe udhëzime siç do ta shohim janë një edukat madhështore që Allah i drejtohet gruas, pra Kurani i drejtohet gruas, dhe nuk janë pra këto rregulla edhe këto sjellje që Allah subhanahu wa taala mëson gruas nuk mbetet hapësirë për të apo për dikon tjetër, pa nuk ka vend edhe hapësirë që me debatu dhe me polemizu rreth tyre. Apo më refuzu dhe mos mi pranu ato, Allah na rujt. Pa që pa më lart për ajetit, kjo nuk është rruga e besimtarit dhe besimtarës vërtet. Pa nuk i takon besimtarit vërtet që kur i tregon ajetet prej Kuranit apo udhëzimet dhe mësimet prej fjalëve të gjithëmshirshmit, ai mund dalë edhe me shqyrtu mundësina mi pranu ato apo jo. Po me qenë me dyshë jam ju përgjigj aty në urdhnave apo jo. Prandaj gruaja muslimane kur lexon këto udhëzime që vijnë në Kur'an, do të ndalet dhe të meditojt për si janë mbi fjalët e Allahut gjithëmshirshmit
Dhe patjetër, pra do ta di dhe kam arrin përfundim se lumturia e saj po kurrëzohet edhe bazohet vetëm atëherë kur i përmbahet udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala edhe në rrugën e drejtë të Allahut subhanahu wa taala. Për këtyre udhëzimeve që Kurani përmend për gruan muslimane është se Kurani urdhon atë që ta vesh hijabin. Pa urdhon që të përmbahet edhe të mos heq dorë kur prej mbulesës edhe prej dinjitetit. Allahu subhanahu wa taala thon surën Ahzab në ajetin 59: Ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin. O i dërguar, thuaj grave tua, vajzave tua dhe grave të gjithë besimtarve që të mbulojnë trupin e tyre me xhilbab, pra me shami edhe me hijab. Të afrojnë, pra të mbështjellin trupin e tyre me xhilbab. Kjo thot është më afër që ato të njihen, pasi gra, më e përshtatshme për ato që është njihen pasi gra, që të njihen si gra ndershme, edhe që të mos ngasmohen për tjerëve. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurur rahima. Dhe Allah është falës i madh dhe mëshirëplot. Po ashtu Kurani pra paralajmëron edhe ndalon gruan që të shfaqë stolitë e saj. Ashtu siç kanë vepruar gratë e periudhës së ignorancës para Islamit. Pa në njëtën surën ajetin 33 Allah thot: "Wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula." Dhe mos i shfaqni stolitë juaja ashtu siç i shfaqnin gratë në periudhën e xahiliyetit të parë, pra të xahiliyetit para Islamit. Po dallimi mes këtij udhëzimi dhe udhëzimit të parë është se ka mundësi që pasi që e dim ka disa grave që do të veshin shamin, mirë po megjithatë, edhe pse veshin shamin, do thotë ato i zbulojnë disa prej stolive tyre që Allah subhanahu wa taala ja ndalon në këtë ajet. Udhëzim tjetër që Kurani ja drejton gruas është që ajo nuk i lejohet asaj që tulet së bashku me burrat brenda një neje apo një mexhlisi, apo që të bëhet me ta në përforume të ndryshme, pavarësisht të forume të nivelit lartë apo të ulët, ku do thotë takohet me burra dhe i shirtojnë ose diskutojnë, bisedojnë edhe debatojnë rreth çështjeve ndryshme. Allahu subhanahu wa taala në surën Ahzab në ajetin 53 thotë: "Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin." Nëse kërkoni diçka prej tyre, pra pigrave, edhe pse kjo ajet ka zbrit për gratë, pejgamberi sa mirë, po dispozita i përfshin të gjitha gratë, thotë nëse kërkoni diçka prej tyre, atëherë kërkoni pas perdes, pas murit, do thotë jo duke u përzierë me to në një vend. Kjo thotë është më e pastër për zemrat e juaja dhe zemrat e tyre. Prej udhëzimeve tjera që Kurani ja drejton gruas është që nëse ajo ka nevojë dhe detyrohet me bisedu me një burr të huaj, atëherë nuk i lejohet që të folë me përgëdheli, me fjalë përgdhelëse. Nga se në këtë mënyrë pastaj kjo bëhet shkak që ai i cili ka në zemër e pëshore ta dëshiroj atë dhe ta anoj ka jo. Allah subhanahu wa taala në surën Ahzab në ajetin 32 thotë: "Fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa." Dhe mos falni me përgëdheli, që pastaj ai i cili në zemrën e tij ka smundje, pra smundjen e epshit, ka zemër e pëshore, t'ju lakmoj juve. Dhe falni vetëm fjalë drejta edhe fjalë ndershme. Për udhëzimeve tjera që Kurani ja drejton gruas është që ajo duhet të qëndrojë në shtëpinë e saj. Edhe mos dalë prej shtëpisë së saj vetëm atëherë kur është e domosdoshme apo e nevojshme shumë. Pra në ajetin më lart që lexuam surës Ahzab në ajetin 33 Allah thotë: "Waqarna fi buyutikun", edhe qëndroni në shtëpiat e juaja. Sa më shumë që gruaja i përmbahet këtij urne dhe këtij udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala, pra nuk i ndahet shtëpisë saj, qëndron aty edhe e pakson daljen prej shtëpisë së saj, vetëm atëherë kur është e nevojshme. Atëherë ajo është më afër që me arrit mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Këtë gjë transmeton Ibn Hibani Sahih në tij prej Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Al-mar'atu awra." Gruaja është avrat. Po qëllimi me avrat që kanë shpjeguar dietar që ajo do të mbulohet edhe do të truhet.
Po do të mbulohet sa më lart ose me shami, me hijab kur del jashtë shtëpisë saj, kur është e nevojshme, apo gjithashtu do të mbulohet dhe të ruhet pra nderi i saj kështu më radh duke qëndruar në shtëpi. Po mos dal prej shtëpisë. Prandaj thot pejgamberi fa idha kharajat istashrafa shejtan. E nëse del prej shtëpisë, atëherë shejtani e bën më dukshme, e zbukuron pra e bën dukshme për sy të burrave. Kjo është sipas një interpretimi që e kanë dhënë dietarët e hadithit. Ose për qëllim është që shejtani shikon edhe mundohet që përmes saj mijosh edhe mi deviju tjerë për burrat apo edhe vetë atë grua, pra shejtani e shikon edhe ka për qëllim që ta devijoj për rrugës të Allahut subhanahu. Në fund thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa aqrabu ma takunu min rabbiha idha hiya fi qa'ri baytiha. Dhe gruaja më së afërmi është me Zotin e saj kur qëndron në brendësi të shtëpisë së saj, brenda shtëpisë së saj. Kto është gruaja më së afërmi me Allahun, me Zotin e saj. Pra në këtë formë adhuron Allah subhanahu wa taala më së miri. Në një transmetim tjetër thot aqrabu ma takunu min rahmatillah. Gruaja më së afërt është mëshira e Allahut kur qëndron brenda shtëpisë së saj. Për udhëzimeve tjera që Kurani ja drejton gruas, është që ajo do të ul shikimin e saj. Po as të këshyr gjëra që janë ndaluara për ta pra burra të huaja kështu me radhë, edhe ta ruaj pra nderin e saj. Dhe në këtë mënyrë ajo e ruan pra fisnikrinë edhe ruan do thot pozitën e lartë që Allah subhanahu wa taala ka dhënë gruas. Allah subhanahu wa taala surën Nur në ajetin 31 thot wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Thuaj ju besimtarëve që ta ulin shikimin e tyre dhe ta ruajnë nderin e tyre, ta ruajnë ndershmërinë, dlirësinë që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Në të njëjtën surë Allah subhanahu wa taala na mëson, pra në njëjtin ajet edhe një udhëzim tjetër ja drejton gruas që ajo dohet të ketë kujdes edhe të mos bëj përpjekje që mi kthy shikimet e burrave ka ajo. Po mos të mundohet që me tërheq shikimet e burrave drejt stolive të saj edhe bukurive të saj. Allah subhanahu wa taala thot wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin. Dhe mos të godasin këmbët e tyre, pra gratë, për tokë, që të pastaj të dihet se çfarë fshehen pistolive tyre, pra në mbulesë. Për udhëzimeve tjera që Kurani ja drejton gruas muslimane është që ajo mos t'i dëshirojë dhe mos t'i lakmoj ato veçori me cilat Allah subhanahu wa taala i ka dallu burrat ndaj tyre. Allah subhanahu wa taala ka dhënë cilësi, ka dhënë atribute dhe gjëra që Allah subhanahu wa taala pra burrat i ka veçu ndaj grave, kështu që gruaja nuk dohet t'i lakmoj ato. Po do të jetë e kënaqur me përzgjedhjen që Allah subhanahu wa taala ka bërë për të, pa që e ka kriju si grua. Allah subhanahu wa taala në surën Nisa në ajetin 30 thotë wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasaban was'alu Allaha min fadlihi. Mos e lakmoni atë që Allah subhanahu wa taala i ka dallu disa ndaj disa tjerëve. Burrave ju takon ajo që kanë fituar, edhe grave, pra gratë, edhe burrat kanë hise në atë që kanë punuar edhe kanë fituar, edhe gratë kanë hise edhe i takon ajo që kanë punuar edhe kanë fituar. Mirë po thot jo lutën e Allahut që t'ju jap për mirësive ti, për të mirave ti. Në jetën sure, po dy ajete më poshtë, Allah subhanahu wa taala thot ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Burrat kanë autoritet mbi gratë. Allah subhanahu wa taala ka dhënë këtë autoritet. Burrat kanë autoritet mbi gratë. Për shkak të disa atribute dhe cilësive që Allah i ka dalluar ata ndaj grave. Prandaj kjo është, do thot, ligj hyjnor që Allah subhanahu wa taala ka kriju edhe ka zbrit të krijesat e tij. Pra që burrat të jenë më të dalluar dhe të kanë autoritet mbi gratë. Po ashtu nëse i kthehemi Kuranit e shohim që vërtet Kurani ka lavdruar dhe ka ngritur shumë lart çështjen e turpit te gruaja muslimane. Edhe ka treguar se çfarë rezultate të mira sjell turpi për gruan, do të ai do të jetë shkaktar që gruaja gjithmonë pra ti përmbahet mbulesës, dinjitetit, lirësisë
edhe do të largohet prej përzierjes me burra të huaj. Për këtë kemi një ngjarje që përmend në surën Qasas, kur Allah subhanahu wa taala flet për Musën alayhis salam, thot walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatun minan nasi yasqun. Kur arriti te pusi Medjenit, pra Musa alayhis salam, ato i gjeti disa njerëz, një grumull njerëzve rreth pusit që i jepni kafshëve tyre me pi ujë. Wa wajada min dunihim imra'atayn tadudan. Edhe mes tyre pra larg tyre, afër tyre qëndron edhe dy vasha të reja, të cilat i mbanin kafshët e tyre. Qala ma khatbukuma, atë Musa i pyeti se është çështja me juve, se është puna juve. Qala ta la nasqi hatta yusdira ar-ri'a. Ato thanë na nuk ju japim kafshë me pi derisa të largohen barit. Wa abuna shaykhun kabir, dhe babajën është një plak i shtyrë në moshë. Pa baba i tyre ka qenë Shuaibi alayhis salam, siç vazhdon pastaj ngjarja, edhe Musa pastaj do t'ju kanë ndihmu me i dhënë kafshë me pi ujë, edhe pastaj vazhdon ngjarja që Musa alayhis salam ushtri në hije dhe ka kërkuar prej Allahut subhanahu wa taala që pas atij udhëtimi të gjatë që ka pasaj që u largu prej faraonit edhe popullit të tij, pa ka ikë prej tyre shtarratis, ka kërkuar prej Allahut që më i dhënë pirmirësive të tij, pra më nxjerr prej kësaj situate edhe prej kësaj vështirësie. Atëherë Shuaibi alayhis salam e ka dërguar njërin prej këtyre vajzave te Musa alayhis salam që me ftu dhe me thirr në shtëpi, edhe me ia dhënë shpërblimin për shkak se ju kanë ndihmuar atyre, do thotë mi u dhon me pi ujë kafshë. Edhe kur ka ardhur kjo, atëherë Allah subhanahu wa taala përshkruan thotë faja'at ihdahuma tamshi ala istihya'in. Njëra prej tyre erdhi duke ecur me ndrojtje dhe me turp. Ka qenë plot ndrojtje dhe turp. Prandaj gruaja sa më shumë që cilësohet me këtë tipar të mirë, me këtë atribut, pa që sa më shumë që të ketë turp, kjo gjë do t'ja plotësoj dhe do t'ja përkryej edhe më shumë moralet edhe sjelljet e saj. Edhe do ta zbukuroj edhe do ta stolisë edhe më shumë gruan. Për dallim prej asaj gruaje e cila heq dorë dhe largon e braktis edhe largon prej vetes pra atë hijabin apo vellën e turpit, edhe i largon rrobat e ndrojtjes edhe të dinjitetit edhe të lirësisë, atëherë realisht kjo grua do ta humb ose do ta largoj prej saj bukurinë e vërtetë, edhe do ta largoj prej saj atë pozitën e lartë edhe ndershme edhe ngritur që ja ka dhënë Allah subhanahu wa taala, edhe do të bie në nivele shumë të ulta. Kjo ishte sa i përket pra udhëzimeve që Kurani ja drejton gruas muslimane, ose disa prej këtyre udhëzimeve, disa prej këtyre mësimeve kështu më radhë. Derisa sa i përket adhurimeve për meselave, do thotë besimtar të afrohen te Allahu subhanahu wa taala, edhe mundohen me arrit kënaqësinë e Allahu subhanahu wa taala dhe me arrit shkallë të larta edhe grada edhe të mëdha në xhenet, atëherë dera për arritjen e kësaj është e njëjtë si për burra ashtu edhe për gra. Pra ata janë të barabartë në këtë çështje. Pra sa i përket Islamit, sa i përket imanit, sa i përket bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala, vërtetësisë, sinqeritetit, durimit, agjerimit, për uljes ndaj Allahut e kështu me radhë. Po për gjitha këto vjen pra të mira edhe durime të tjera, dera është e hapur për gjithë. Pra si për burra ashtu edhe për gra. Allahu subhanahu wa taala këto e përmend. Do thotë në ajetin më poshtë ku Allah subhanahu wa taala thotë innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitati was sabirina was sadiqina was sadiqat. Pra i përmend Allah thotë vërtet muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët, të bindurit ndaj Allahut dhe të bindurat ndaj Allahut, të vërtetit, sinqertit dhe të vërtetat apo të sinqertat. Was sabirina was sabirat, të durueshmit edhe të durueshmet. Wal khashi'ina wal khashi'at, ata që i nështrohen edhe i përulën Allahut dhe ato që i përulën Allahu subhanahu wa taala. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, bamirësit dhe bamirësit, pra ata që dhajnë sadaka, që janë bamirës ndaj tjerëve, ju ndihmojnë tjerëve. Was saimina was saimat, agjëruesit dhe agjërueset, wal hafidhina furujahum wal hafidhat, ata që ruajnë derën e tyre dhe ato gra që ruajnë derën e tyre. Wal dhakirina Allaha kathiran wal dhakirat, edhe ata që e përmendin shumë Allahun, dhe ato gra që e përmendin shumë Allahun,
Thot a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Për gjithë këta, Allahu subhanahu wa taala ka përgatitur një falje edhe shpërblim të madh. Pastaj vazhdon ajeti që e lexuam më lart ku Allahu subhanahu wa taala pra i ndalon besimtarët apo besimtarët që kur Allahu dhe i dërguarit i vendosin për një çështje që ata pra që zgjedhin vetë me vepru si dëshirojnë ata, sipas dëshirave edhe tekave të tyre. Pra këto udhëzime edhe këto urdhra të Kuranit që i drejtohen gruas muslimane, janë udhëzime që sa më lart përmes cilave gruaja arrin krenarin. Pra e arrin krenarin e vetën e saj, edhe përmes këtyre udhëzimeve arrin krenarin edhe ngritjen edhe vetë komuniteti apo shoqëria ku gratë pra ju përmbahen këtyre udhëzimeve. Pra arrin shpëtimin edhe lumturinë këtë botë edhe botën tjetër. Prandaj është detyrë dhe obligim për gruan muslimane, për atë grua që Allah subhanahu wa taala ka begatuar duke udhëzuar në Islam. Pra i ka dhënë dhunti të madhe, mirësi të madhe duke udhëzuar në iman, do thotë në Islam, se dhe i ka dhënë gjithashtu mirësi dhe dhunti të madhe që ja ka mundsuar me ditë vlerën e madhe të këtij Kurani. Pra si fjala e Allahut subhanahu wa taala dhe ka bërë pjesëtare të umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e që përmes kësaj për njeriu bëhet krijesa më e mirë edhe më e dashur te Allahu subhanahu wa taala. Pra kjo grua duhet që këto udhëzime, këto porosi, këto urdhra të Kuranit, t'ja u di, do thot, vlerën e tyre. Ta di se sa vlefshme dhe sa dobishme janë për të. Pra ta di se çfarë rëndësie të madhe kanë për gruan muslimane, po edhe për shoqërinë ku komunitetin ku jetojnë pra gratë muslimane. Po t'ju kushtoj rëndësi dhe kujdes edhe t'ju përmbahet atyre. Po tregohet, gruaja muslimane duhet tregohet e vendosur. Po t'i zbataj ato me vendosshmëri të plot, po duke dhënë mundin edhe maksimumin e saj. Gjithashtu gruaja muslimane duhet të ketë kujdes edhe ta ngres veten saj më lart se sa thirrjet e atyre njerëzve, do thotë që kanë moral dhe sjellje tolt, cilët e ftojnë gruan që do të veprojë kundërtën e asaj që Allah subhanahu wa taala udhëzon në librin e tij. Po ata të cilët kur flasin nuk flasin me shpallje prej Allahut subhanahu wa taala, as me sunet ose udhëzim prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu nuk ftojnë drejt ndonjë virtyti apo ndonjë vlerë që do thotë njeriu mundet me dëshiru ose me pëlqy ato, ose do thotë me kushtuar rëndësi, më mundu me praktikuar dhe me zbatuar ose me realizuar. Këto ato gjëra që ftojnë ta njerëz, pra që janë në kundërshtim me udhëzimet e Kuranit, pra janë gjëra të ulta që gruaja muslimane duhet ta ngrisë veten më lart ashtu siç e ka ngrit Allahu dhe të mos bie prej e tyre. Prandaj pra gruaja muslimane se i përmbahet udhëzimeve të Kuranit edhe kontrollon veten e saj, pra e freron veten e saj me frerët e shariatit, festë Allahu subhanahu wa taala, edhe i ruan pra edhe kujdeset për këto edebe, për këto rregulla, për këtë edukat Kuranit, për këto udhëzime që i përmendëm më lart të porosi, atëherë ajo do të arrijë lumturinë e saj në këtë botë dhe botën tjetër. Edhe ne këto, pra do të në fund ndalemi shumë rreth një, sidomos gruaja muslimane do ndalet rreth një ajeti ku Allahu subhanahu wa taala thot për surën Nisa, ajetin 27, të meditoj shumë rreth këtij ajeti. Po musliman përgjithësi e gratë muslimane në veçanti. Allahu subhanahu wa taala thot: "Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima." Thot vërtet Allah dëshiron që t'ja pranoj juve pendimet. Kurse ata që shkojnë pas tekave të tyre, që i pasojnë tekat e tyre dhe epshet e tyre, ata dëshirojnë që jo tërësisht të largoheni prej rrugës drejt. Prandaj besimtari duhet me ditë se ku është pozita e tij dhe pozicioni i tij. A është në ato udhëzime dhe mësime porosi që i vijnë prej Allahut, i cili Allah përmes tyre dëshiron me ngrit, pra me fal, me mëshiru dhe me pranu pendimet, apo shkon pas thirrjeve të atyre të cilët do thotë qëllimin parësor e kanë për mbushjen apo arritjen e epsheve dhe tekave të tyre dhe pasioneve të tyre kështu me radhë. Prandaj ne në fund e lutim Allahun subhanahu wa taala me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të përkryera dhe me faktin që Allahu subhanahu wa taala çdo gjë ka përfshi me mëshirën e dinit e tij, që t'i ruaj gratë tona, t'i ruaj vajzat tona,
edhe pasardh setan për çdo fitnë, qoftë ajo e dukshme apo e padukshme. Pra që ti ruaj ato prej shejtanit mallkuar, ti ruaj prej sherrit edhe shirkut të shejtanit. Dhe ti ruaj prej sherrit të çdo krijese që është në pushtetin e Allahut subhanahu wa taala. Se dhe ti ruaj po neve dhe ato prej bidateve, prej istimeve fe, prej epshave, tekave, prej moraleve të turshme, edhe prej smundjeve ndryshme, do thot të zemrës e kështu me radhë, pa që Allahu t'i mbrojë, t'i ruaj me rujtjen e tij. Do thot gjithashtu lutem Allahun subhanahu wa taala që të inspiroj edhe të jep sukses, pra që gratë muslimane, vajzat edhe motrat e tyre, bijat e tyre, pra t'i përmbahen bulesës, t'i përmbahen ose të stolisen me tiparin e turpit, të dlirësisë, ndershmërisë edhe dinjitetit, dhe se Allah subhanahu wa taala pra që jep sukses dhe të inspiroj që të bëjnë vepra për mesela se arrin kënaqësinë dhe dashurinë e Allahut subhanahu wa taala. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.